Sipas lidhjes demokratike të Kosovës, një mal shkeljesh u gjetë në komunën e Ferizajt. Kryetari degës LDK-s në Ferizaj, Visar Azemi, mbajti konferencë për media për raportin e auditimit që u publikua gjatë muajit maj. Shumica shkeljeve që janë gjetur nga auditori, pra janë shkelje të cilat janë përsëritur dhe janë të gjetura edhe të vitit para prak. Këto shkelje të përsëritura janë ose dokumentimi pa aftësisë së qeverisës lokale, ose bëhet fjalë për shkelje të qëllimshme, të kundërlinshme, të cilat bëhen për të favorizuar grupe të ndryshme të interesit. 21 raste kur komuna ka ekzekutuar pagesa në kategori jo adekuate që kapin vlerën e mbi 1.269.000 eurove. Komuna po ashtu nuk ka bërë regjistrimin e pasurive dhe prezantimin e tyre të plot në pasqyrat vjetore financiare. Pra, edhe një shkelje tjetër. Tutje në raport është teksu se janë bërë njësër pagesash për pun të pa përfunduara. Pra, akoma pa përfunduar projektet janë kryer pagesat totale. Azemi shtoi se nga 23 vërejtje të auditorit, vetëm 8 u përmbushën, teksa thiri institucionin komunal të japin sqarime për shkeljet e konstatuara nga raporti auditorit. Gjetje e tjera flasin për kontraktim të operatorve ekonomik pa i përmbushur kriteret, duke dëmtuar kështu buxhetin e komunës dhe duke krijuar një ambient jo favorizues për operatorët e tjerë ekonomik. Janë evidentuar po ashtu zyrtar jashtë listës së pagave. Një gjë tjetër që është sigurisht e rëndësishme me u cekër, se thesari ka bërë pagesa gjyqësore, të vendimit gjyqësore përmbarimore, që kishte ekzekutuar nga buxheti i komunës në vlerë mbi 5 milion euro, ku afër 600.000 euro janë mjetet të cilat kanë shkuar vetëm për tarifa përmbarimore apo interes të cilat janë arkëtuar nga llogaritë komunale. Mundësi për sqarime i u dha pushtetit lokal në Ferizaj, por këta të fundit nuk ishin të qasshëm që të prononcohen sot.